Vetëm pak. Se këtë jam ashton shpem. Për lidhjen të me. A që këtë që atë largu nga pak se... Halo, lule. Qëtë që sekret jam është unë në fillim, ku e këmë pa shkurtën. A bon? E cëllë është ajo? Qëkja, qëkja, cëllë është? A bon të qëkja, pra qëto? Po. Të qëkja. E vërtet të konë që ku pa tërë shkurta këtu në fillim në emision, e këmë pëlqy ekstrem shumë, unë ka pëlqy. Edhe... Normal, jo këmë njësë më to që ashto më flirtu e se me vëmë, po... O konë masi që pa tërë kë... Arnit, ku pëm vjenë marrë, pak... E ja ka njësë më afru shkurtës, këm pasë shumë gjeluzi, të madhe, tepër. Edhe s'ko mujtë mja thonë që ku më rrysh aqë shumë. Qatë e në fillim, edhe... Ku jem shumë emocionu që tash. Edhe ku i kujtova që to videot, prom ishin shumë duke. Momente që to shkurta, se ka posu dhe ma shumë po. E kom pasurije për që do për lëshna dhe masi që ku i ka në Turqia i poshë edhe edhe jëm pas te pak më ka pas te pa i pëlqimi pja saj dite ku erdhë baba që prezentoj arditin si frizer e poshë një pëlqim abdin të shkurta mes arditit edhe që aty ja kom pas fillu ato njenjat pak të fik edhe masi që i ka në Turki, mas me u vu ka po ki kështon, ku i posht, tafru në sene vene, qëton të ashtu. Edhe me ku ku mardhë qatja për Turkije, jëmë konë te për që të shenë një pëse ka ndryshu, anë e këtë në jadin që banorë që dyshen që i ta shusebe familjes, adin, që mos ti ishti në dëshim, adin, nuk i kalzojat vërtirë më kanë te për i mërzitë shumë, që shma thanjë më kanë vetë mitë keqe, po, mas të mënejnë, ha, e poshë, adin, tash, mos ta ishti vetë në mërzisenë, e poshë e mos ka vazhdim, si, tash, më shkurtën, me smin, tash, s'munut më pas kur gjënë, thash betëm një pas një respektit qëqëror. Edhe mas nëjt e sa e fiksevan këtë thash Albion zbën se me shti vetën thash më buj, thash se s'mun më abdina, jo thash te pëlqimi në djanë që thash te më bon ato i te për abdina s'mun duk i pak si arsëshme. Edhe e këmë vujtë shumë që atë jau këmë këmë, edhe në Turki po më gjatë operacionit shumë, po. Që a mi bo jetë a vazhdojnë, ta shti nuk kam o abdin asë gjelozi nda i lirës të në jam. Këtë në regullë, po në fillim e këmë pas, po më ka kalu e këmë te kalu që është një blesim për mali mu, po është nash. Bleshoj që do të gjithë unë e fatin jetës ku dalë jashtë. Në shtatë mos, kam më pas lidhje shkurta, në shtatë ndonë në i shkëndime pas lidhje gjatë, në ka shkisha. Në mbarova, besoj që konë bëllë historie njëftushme. Asi, sekret, edhe historie. Në mbarova, s'kam